ja mbulojnë gjurmët e një jete që shuar para 2000 vjetësh, por muret dhe kolonat ngrihen midis tyre për të treguar se ishte një jetë plot përpjekje për liri, për krijim, për art. Lisi, Skodra, Albani, Pelioni. Emra që janë narratisur bashkë me banorët nga qytetet që digjeshin për të streguar në faqet e librave antik. Si do t'i gjejnë përsëri vendet e tyre kur gërmadhat i ngjajnë njëra tjetrës? Zbulimet arkeologjike i japin fund odisesë së emrave për të rinë copat e jetës të varosura në shtresën e trash të dheut. Duke kërkuar gjurmët e kësaj jete, ne kërkojmë origjinën tonë. Qyteti i lirë në kodrën e zgërdheshit pran krujës, ruan të fshetën e emri ton komtar, sepse a i quaj Alban ashtu si shna quajnë sot në tërë botën. Qyteti ishte qendër e krainës Albanve që shtrijej nga Erzeni në matë. Brënda këtyre mureve është zhvilluar tërë jeta e qytetit. Ato ishin djepi ku rrit dhe qivuri ku varos pas shkatrim. Mëngjeseve hapeshin portat e qytetit. Në rrugët e shkallëzuara në shkëmb, zbrisnin drejt tregut zejtarët, ndërsa shtresat e pasura vazhdonin të plinin pas një muri të dytë. Panesat që në vendosur mes shkëmbinjive, me vendet për kolonat, kanalet e ujë, mokrën për bluarjen e dritit. Qyteti sjeton të i vetëm. Nga portat rrugët të qonin drejt Durrahut dhe Lisit. Nga kjo majmali spritën banor të partë të Lisit dhe krijuan një qytet të madhë. Qindra mi i bloqe u këvëndën për të vënë muret e qytetit. Ato zbresin nga maja e kodrës për të zhytur në ujrat e drinit. Qyteti i ndrydhur brenda tyre merrte frymë nëpërmjet portave. Në kullat brityre rojet vigjilonin natë e ditë. Lufta ishte gjithmonë për qark. Maqedonët u sulën aty në vitin 213 para erës sonë dhe 50 vjet më vonë Romakët. Do luft hapte një plag në trupin e qytetit, gjersa ushtrisi gjigandi vrar shpateve të kodrës.
Muret u braktisën, su ndje më kërcitja e portave. Por qytetet janë si njerëzit. Vdesin, por edhe trashëgohen. Mbi Gërmadhat u zhvillua një qytet mesjetar dhe pastaj Lezhë e sotme. Nga Veriu, një rrugë e lashtë të çonte në kryeqytetin e Ilirëve, Shkodra. Nën kullat mesjetare, muret e qytetit Ilirë mbajnë mbi supe 23 shekuj. Edhe për qark, lashtësia vazhdon të jetoj. Qyteti sotëm trashgon emrin antik dhe dy lumenjt rreth Rozafës quhen si që patën emruar Ilirët, Drinë dhe Bunë. Këtej, flota Ilirë niste lundrimin drejt detrave, për tregti, po edhe për luftë. Nga deti, rrugë të tjera të çonin në qytetet e jugut. Vjosa, ao u plak që rriti qytetet më të fuqishme Ilirë, Amantia, Bylisi, Antigonea. Në brigjet e lumit, Kodra e Ploqës ngrihet si lapidar në kujtim të Amantjas. Muret e qytetit u janë qepur shkëmbinjve për të shkrirë me ta për gjithmonë. Brënda mureve ndodhej vetëm një pjesë e qytetit, Akropoli. Nga portat, rrugët zbrisnin drejt tregut për mes lagjeve të jashme dhe dyqaneve. Festave mbusheshin rrugët për tek tempulli, por akoma më tepër për në stadium. 3.000 spektator uleshin në shkallët e gurta, ndërsa rinia pregatitej të maste forcat në vrapime. Ishte kampion dhe kupa edhe tifoz, por jo si të futbolit. Tjetër të Vjosës, përballë Amantjas, ngrihej gjiganti i lirë Bylis. Shpateve të Kodrës dhe në mes shkëmbinjve ruhen ende copat madhështisë të tij, dhe në shkëmbinjt është përjetësuar emri i qytetit. Kurët dhe dheu kanë mbuluar teatrin e qytetit, por është dëgjuar dikur aty zëri tragedive të Eskilit apo shkrimtarve dëndës. Gurorët. Për qindra vjetë, qyteti kanë ngrëm shkëmbin dhe ka këtyr atë në murë. Për në klosit, ishin lagjet e vjetra të Bylisë. Tu pranë rrugës që lidhte Ilirin me Epirin, u zhvillua në shekullin e 5 qyteti.
por kur djepi mura dhe nuk e nxinte më, u shtri në kodrën fqinj brenda mures të tjera. Në kodrat e bylisit të braktisur është mbjellë lashtësia. Dhe plaku gjysho nga plosi mblidhte bashkë me grurin antikat dhe i vlerësonte një lloj. Mbi luginën e Trinosit përballë Kirokastrës ngrihet qyteti që u dha emrin këtyre grykave Antigonea. Muret përfshinin një pllaj 70 hektarësh ku mund të vendoset një qytet i sotëm. Lagjet ndaheshin në tarasa që lidheshin me rrugë të rregullta. Shtëpit e pasura zinin si përfaqe të mëdha, që nga rruga kalohej në korridorin e erët për në oborin qëndror, ku një radhë kolonash mbanin çatin. Nga obori merrnin dritë dhomat për qark. Ishin lagjet e popullit të thjesht. Këtu zhvilloi jeta e gjallë e qytetit. Buzë rrugës ngriheshin banesat e zejtarve me një dhomë të kthyer në punishte. Brenda këtyre mureve u krijuan gjëra që i vlejtën asaj kohe dhe shekullit tonë. E gërmadhat dhe toka e djegur ruhet kujtimi zymt i vitit 167 para erëson, kur Antigonea pat fatin e 70 qyteteve epirotase që u dogjën nga Romakët. Por zjarri nuk mund të zhduk çdo gjë. Këto vegla janë dëshmi e një bujësie të zhvilluar dhe të një zejtarie që është vështirë të ndash nga ardhi. Arti ka vendin e tij. Perënditë të mishëruara në mermer, atlet të derdhur në bronz, modelet marra nga jeta e përditshme. Lidhjet të ngushta kishin qytetet ilire me kolonitë greke të bregdetit. Ilirët përbënin këtu një pjesë të popullsisë dhe arrinin në postet më të larta të pushtetit. Në ambientin helen, ata ruanin veshjet dhe emrat ilire. Një rrugë e vjetër në luginën e Shkumbinit të çonte në qytetin Pelion. Në qytetin e Selcës në Mokër ruhen monumente që zgjenden në asnjë vend tjetër të Ballkanit, varret e gdhëndura në shkëmb.
Ideja për krijimin e tyre lindi tek kurort. Pas shfrytëzimit të tyre, mjeshtrit punuan varet e prizve të qytetit. Ndoshta ata qenë paraardhësit e Klitit, që luftoi më 335 para erës sonë me Aleksandrin e Macedonisë. Shkëmbi është modeluar në monument që do të përjetësonte famën e një udhëheqësi ushtarak. Ky ishte i vetmi varr që i shpëtoi grabitjes së plot pas pushtimit të qytetit. Nën pjesëtar të një familje të pasur ishin varosur në dhomën e hapur nën monument, dhe bashkë me ta që mbyllur dhe një sklav me pranga. Dhjetra armë, enë dhe stoli flasin me gjuhën e tyre për mjeshtrit e qytetit që i prodhuan, për tregtarët që i blen në vendet e largëta. Prezi flet për një artist që desh të pasqyroj fitoren e ilirëve mbi armiku. Çdo pris ndërtoi për vekte një varr që të mos u ngjante të tjerëve. U krijuan kështu format çuditshme që përsërisin pamjen e një teatri ku njerëzit uleshin në ditët e përkujtimit. Prisi fuqishëm urdhëroi të pritet shkëmbi për 80 metra për të krijuar facadën e varrit të tij. Në kamaret ishin vendosur skulptura dhe mbishkrime që koha i ka zhdukur bashkë me emrin e sundimtarit. Por është ruajtur emri i mjeshtrit që me daltën e tij u dha jetë shkëmbejve. Ai është Gurgdhënësi Ilir Meko. Ishin shokët e tij që bën gjëra që s'qen parë në vendet këqij, që modeluan gurin dhe vun në ike Aleksandrin në këto brigje. Qytetet u ngjajnë me të vërtet njerëzve. Lindin, vdesin, por edhe trashkohen. Përmes shekujve kalon çdo gjë e mirë që krijohet në jetën e tyre, për t'u shërbyer tërë korave gjithë brezave.